Juve i pash disa reagime tua gjatë kohës që Albiona po fleste, ishte shumë e çuditur. Pse? Se po më qunë si kur e kam nisun, dhe më thënë, aroganca ka qenë nga Albiona, nga përgjigje Albionës. Aroganca ka nga që fakt, ja nisë me se që të të dyja kem kur nga pyti Katerina. Po, ti kur qurë është tani, po shumë mirë dhe Katerina, ti kur thu tani, primer të dyja, na që të ulvem të dyja, të shumë rejnë. Edhe tjo që psa po përdorë është arogant. Ok, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. E kam pyet edhe Katerinën për sigurim, pas ati veprimi, a mi soli mund, tha po, dhe më thonë kanë qenë të destinume për mu, po gjithsesi ishte një muhabet tapetash, që Albiona aq konfidencë me mua e ka, kupton se unë nuk ruhem të flas me Albionën, aq konfidencë me mua e ka, sa të mësoj të paktën për një tapet, kupton, që po edhe unë ju, ose edhe unë bebë, se këtë fjallën bebë dhe më thënë e përdorim, në përgjithësia kam kërkua dhe ka që nuk ishte nevoj të më këthejnë te, sepse ishte nervozë si për që kishte humë sfidën, edhe nervozën e sfidës ma kaloj mu, kuptan? Po nuk i kam qef këto gjëra, nervozën e kërkujt ma kaloj mu, se tjetë puna pastaj për tapeta, është gjë kodë dhe dalim si kalama i kopshti, dhjemi jashti, imi jashti, joti. Duket mua bet pa sens, sjellja e Albionës më ka prek të them të drejtën, edhe më ka ftof, edhe nuk i kam prit sjelljet e saj, kësaj mund t'i duken sjellje normale, mos më duken sjellje normale, sidomos për tapet. Okej. Pra, kështë si përfundim, sa mujta me kuptu, pas ka pas pra prekje nga ana jote? Po, unë e thashë në fillim jam prek nga sjellja e Albionës. Ndoshta ma kishte bën një banor tjetër s'do isha prek, po nga Albiona po se kam një pastop me ta. Kjo qenë ka arsia dhe pse pas ke ftofje për Albionën? Më falë? Apo, kjo është pas ka dhe më thonë arsia pse je distancu, pse je ftofje Albionës? Po, kjo nuk është arsia vetë më ardi se kjo ka nejt me lëhomën edhe para se me ndodhë kjo rast, në kur i këshyri mi hollë e hollë. Po, e nuk është puna që veç pak, pre se jem të folë. Tani vazhdojete. Po, sa aty u përmen edhe tjetër kush që foli, jo veçonete. Okej, më falë. Edhe ti shkon veç kjo kisha mujt me kuptu, a më kjo së mdoket mu. Menimi jam është. Ndërko që kam nejt me Elhamin, kam nejt edhe me Albionën, se dhe Albiona tjetë pra të pun, po kape me dhunë veprime tuja pra Albion, që ke qëmë të afrmeje sa të erdi magi, unë gjithë me magi në drove dhe vënd, a kuptan? Jo, pas këm të bajme të ljozit shoqeve këto. Ja, kuptan? Se ku ndruve anë në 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 para me jë, para se me nejtun me Elhamin, kështu që... Jo, dhe më thënë, nuk ja kam qujtë ftofje, kemi qënë shumë mirë dheri në mbrëm. Pas ka faj pa këtu gjelozia. A e një po gjeloze për një nga tjetërën? Për gjelozi, për me që po mi përmënd për Elhamin, po i theme dhe unë që i ka bo veprimet me magin para se mi bon me Elhamin, a kuptan? Edhe si ja kam marrë për të madhe se prape kemi pas një të raport a fërci, kemi fol, kemi qesh, kemi lujt, kemi kërcy, se marrë për noj ftofje. Ftofja ka njës që më brëm. Magi e din ti kur ka hija, po? Si? E din kur ka hi magi? Shumë mirë, pra. Që natë në parë një gjithë? Shumë mirë. Albiona, e përmende Elin. Po. A s'ka pengu shëqria juvit edhe Elit? Jo, nuk është puna që m'ka pengu, mu ardi se mu s'm pengu në shëqnia e kërkujna, po veç ma si dol puna aty që jom ftof ose jom distancu me Albionën prej qasaj rosti, që u fëllë dhe më thonë prej dit, do shta me thonë që sështë ashtu. Për menimin temë, sa jo thashe ka menimin e vetë është në regullë. Pra, a jom ftof a nuk jom ftof ti prej juvet? A jom ftof as jom ftof? Po, prej juvet. Apo e shë vetën pak ma të ljarë? Apo e shë vetën të e pas një raport pak ma të ftoft me... Ma të larkë nuk mëj me thonë, se unë një njëri që kum najtë me to mirë, se me juvi nuk është një ditë kum najtë edhe e kum lonë mo. Unë e di që jena këtu mërëna një shpi, e kena me pas debate si me juvin, si me se cëllën, edhe juvin e kum konsideru prej fillimit si shorë që mëj me thonë të mirë. Për mu e normal e këndonin të sanë. Si e konsideron të ashti juvin? Shoqe, apet. Prap shoqe? Shoqe. A të pëngon shëqnia me Elin që e ka? Jo, mu së më pëngon këtu shëqnia, kërkujna me kërkan. Jo. Juve, si e konsideron të Albionën? Unë e cejka më për para, Albionën e kam pas të veçantë në shpije dhe non stop gjdo moment e kam konsumu me Albionën dhe banorët janë të vedishëm për këtë gjë. Të thash momenti vetëm që mu më ka habit edhe jam befasu edhe jam ka njës një farë krisjet mes me edhe Albionës, pak të nga ana ime. Ka që një momentin brëmshëm, po që se di, nuk di. Elje? Unë me fola.
A kina i koment për shoqnin e këtyne dyjave? A është vetën si fajtore nëse këto dyja kanë fillu mu distancu? Jo, më valla se shoh vetën fajtore. Së në kur ku martë momentin e parë që ku martë tu, ku mnajt me juvin. Po. Nuk ka pas lidi kësen, ama Albiona ka qef mi rëtullu sana që është u qështë në vetë. E që është u qështë konvenon ty? A në pritë se amë të folë. Shumë mirë, po të më folë. Po e që ti nuk këndër prej, jo. Shumë mirë, hajde ti, se ti e dy që jështë kanë. Po, Petra, Albiona se gjithmonë. Albiona se gjithmonë i prit njerëzit kur vinë shkoni ka për kraj, mi po për vetë, ja din me shpetu nominimit se tutot mes me ta nominim. E ka bo me bardhin, me mërgimin, i shkoj mërgimit atë një të brek. Hajde, se i keni përme ka dalë si jam të folë, prit, prit. Ka po tu ka konsumu kjo fjallë, mos e keni bo bajat. A një, unë po du me folë. E zot, ta një pa që me kërkon të s'po mundet me najt, a din se i dolan ato sajnët e vërtit, ata shporin me kani, se kani ka shprej pëlqim, kuja ka rritë mandja, se për dikuj tjetër s'ka ve mandje këtu. Edhe dje, kër u konë rastit e pija, vjem konë edhe në që aty kjo s'ka për mand hiq, se u pisvita në skuq ka ftyra dhe ketu me të si gjyna kështu. Ju vitha Katerinës misil dytë pija. Jo, Katerinë më pyti edhe i thash po. Edhe momentin kër i pru, keni këtë që të ullët edhe ajo që me njërë direkte. Me një tepi me në tim jam s'ki qabon, së s'munë është me eqë. Ajo i ka s'jel dy për ato. Edhe kjo u s'jel me një mënyrë shumë të keqe. Unë për vetën të amë jam regull, ta morra shoqen. O, veqma që tash. Edhe sa për punën e sfides Ardis, edhe unë e po t'kallëzit që e kam i natin vetis, unë ku marrë këtu me një qëllim që du me mërjat qëllim, edhe normal që ku me dhonë maksimumi për vetit, edhe nësë më vjen i nati ose nina keq, për mu është normal, edhe du me fitu, për që ato ku marrë, zdu me mshku hëqku gjo, du me dhonë matë mirën për vetis, e nëse këta e marrin si hajgarë ose veciloj, në ta vazhdojnë, është drejt e tyna. Ardisa, te kim njërën tonë do në temën. Amo këto fjallë, gjdo dit fjallë të njëjtë ato i thonë, jeni bo bajat ma. Ti e që jo që jesu lëna, ti. Jo, në së me folë dishka tjetër, tani po. Në së me të mëngu dishka tre, tani me dojnë praj me folë dishka tre. Jo, veçma të e praj, me kini bo bajat o vlatë të praj. Më kena drejt, prej me në gjesit dirt bina në gjumë me folë, nuk është dhe shpraj. Nuk e tim Kua, Ardisa, mundë? Hajde ju për shkurt. Në që ose është puna për i natë sfidash edhe mu më erdi i natë me vetën, hëngra i natë me vetën kure humba sfide natë. Edhe nuk ja transmitova i natin tim as kujtë këto, se s'ma ka përbërë që kërkosh me majt i natin tim, a kupton, apo me osil në një mënyrë që s'duhet. Kështu që duhet mi pranu në herë dhe humbjet, se s'është na i... A më këto i natin e sfide se qitë e te, se qitë anë e që ta këmë qitë ty. A ti e ke shprej, ti e ke shprej, ti e shprej e qarë. Ti e ke shprej ato shkarë. Në i natë sfide ishte kur folje me mua ashtu. Po shumë mirë, po zdo me thonë që në i natin e sfide se ta këmë qitë ty. Mu me të zonë në i natë sfide, ti e kishe hupë kontrolën nga i natin e sfide. Po i natin e kërkujtu nuk e mbaj, a ku...